Unë Eva Mulati, është me të vërtet një nder dhe privilegjë. Jam të sonte për para jush në mbrëmjen e kampionve. Do të përjetojmë së bashku emocionet e boksit live. Do të kemi pa fund emocione pikërisht tu në ringun fantastik që është rëtuar pikërisht në shesh, gati për një mbrëmje fantastike. E shenë të vërtet shumë punë edhe lodhje për të realizuar këtë event të jashtëzakonshëm, sepse nuk është pak. Ne këtu në mbrëmjen e sotme do të kemi 7 ndeshje. 7 ndeshje super të rëndësishme, dy prej të cilave ka një rëndësi jashtëzakonisht shumë të veçantë. Ju shpjegoj pak për edhe ata miq dhe dashamirës që nuk kanë ndonjë lidhje të veçantë me boksin, por kanë ardhur pikërisht për të shijuar këtë super show në mbrëmjen e sotme, sepse dy nga ndeshjet do të jepen titull nga federata më e lartë e boksit në botë, nga WBC. Bëhet fjalë për federatën më të madhe të boksit në botë, duar trokitje, sepse nuk është diçka e vogël që nga Tirana jon e vogël, nga kryeqytetari i Shqipërisë të jepni një titull kaq i madh. Do ta zbulojmë një herë, bëhet fjalë për WBC Youth Feather, titullin e parë, bëhet fjalë për një vend bakat, ndërkohë që titulli tjetër WBC International Super Welter, një titull që tashmë e mban djali ynë Hadër Breaj, i cili kthehet në vendlindje për ta mbrojtur sërish këtë titull. Kjo që është fantastike, unë dua të mirëpresim me një duartrokitje të fortë, të fortë, të fortë. Zëllëm që jeni këto, për fatë keshë me keni morë vesh që ndeshja e masha në ndumë ditën e fundit. E di që jam shumë i sigur që po të isha ndesh, kështë është dështë e bukën komplet. E di se sa shumë përkaj një shqiptar. Du me zamër, dhe shumë keshë, për fatë keshë është anullu kënë ndeshje. Uroj që një ditë, të rojmë, luftojmë dhe pojmë të qka matë në allë. Mas të prakatë mësh, kemi bokën me organizu të qka titër. Po ashtë të për titull që andra ime bërë në tokën ti në realitet. Du që këtë titull të fitohet në tokën ti me, nëse ashtë të shkrujnë, e ka shkrujnë malë e zëtë më bërë në tokën të tojnë, të e dalim i sukses. Po në dhe bëjë ti me, si që kam bërë gjithë mund, dërheqa nga unë nuk eksistojnë, frika nuk eksistojnë. Jemi shqiptarë me zemën, jam sumë që i vogë dhe mi luftu rrugës, me për Europë, edhe kështu që para jush, kini me po dhe ju që kam njështë tokën tonë dhe shpesoj t'ju bajt gjithë kënore. Jure të hapë njërë, në ndirë të gjithë të. Një nama gjithë dhe herë, falim ndirë që kini arë, edhe ju falim drejnë nga zemë dhe ju që të nashukoni lajt nga misione që kini prej biletat edhe s'kini arë këto, që jo kini mi po me t'gje që nuk do ndeshët asë njerë nga vdesë baga i këmë, por të kërkoj në raport falje që ka ndohë kjo gjahë, por në boksin profesionist ndohë kjo gjahë që kundështari mund të ketë edhe frikë ose nuk i dalin vizat, i ka fatkeqësisht boksi këtë gjëra, por jo kemi folë me menaxhimin tonë, edhe do organizojmë shumë shpejt një gjahë shumë të madhe, edhe që si që është dini edhe ju vetë, na vlejzë bakë kemi një përkraje shumë madhe nga Shqipe, këtë të shëndodhen, edhe besoj që shumë shpejt me në 3-4 mujsh duhet bëjmë një ndeshje për gjithë shqiptare të në vendin tonë. Ju falim dhe gjithë nga zemë.